Nga 208 telefonatat e pranuara në Alo Bushafko gjatë vitit të kaluar, fëmijët më së shumti kanë raportuar probleme psikologjike sikurse frikë, ankth dhe zemrim, të cilat kanë buruar nga marrëdhëniet e prishura ndërmjet prindërve. Në linjën e ndihmës së fëmijëve të ambasadës së parë të fëmijëve me gjashi, problemet e raportuara kanë qenë kryesisht nga fëmijët e moshës 7 deri në 9 vjeçare, nga të cilët 108 meshkuj dhe 87 femra. Mentalното zdravje so najgolem broj. Shëndeti mendor para 2 vitesh ishte i përfaqësuar me 70% nga të gjitha thirrjet, ndërsa vitin e kaluar ishte 74.2%. Shëndeti mendor i dëmtuar është në rritje me të gjitha mangësitë me të cilat ballafaqohen fëmijët, por ajo që më së shumti shqetëson është fakti se vitin e kaluar kishim 3 raste për tentim vetvrasjeje apo mendime të tilla ku i zgjidhem në mënyrë pozitive, njërën nga të cilat me intervenim urgjent të qendrës sociale dhe MPB-s arritëm të shpëtojmë një jetë fëmije, ndërsa 2 të tjerët me operatorët tonë. Nga fëmijët që kanë kontaktuar Alo Bushafko, rreth 97 fëmijë janë ankuar për frikë dhe ankth, 93 për vështirësi me zemrim dhe 79 fëmijë kanë shprehur shqetësime të thella për veten e tyre. Lloji më i shpeshtë i raportuar i dhunës ka qenë ajo emocionale, por edhe 18 raste të fëmijëve kanë raportuar për dhunë fizike ndaj tyre. Iako ne si të povicës o nësuva direkt. Edhe pse jo të gjitha thirrjet ishin për dhunën digjitale, ne si grupi Alo Bushafkos shumë shpesh hasim në atë që hapësira online është një nga nxitësit më të mëdhenj të gjendjes së tillë të fëmijëve. Nga fëmijët gjithashtu janë raportuar edhe shkeljet e të drejtave të fëmijëve në arsim. Nga gjithsej 18 raste, 16 kanë të bëjnë me paragullsi në marrëdhëniet me personelin mësimor apo profesional. Shumica e fëmijëve që kanë thirrur në numrin për ndihmë kanë qenë nga zonat urbane, ndërsa sipas përkatësisë etnike, 168 nga thirrësit kanë qenë të përkatësisë maqedonase, 16 shqiptar, 7 rom, ndërsa 17 raste përkatësia etnike nuk është përcaktuar.